Nga çfarë ke parë në politikën shqiptare deri tani? A të bindin lapaj ndryshimet që përpiqen të bëjnë mes vetes partitë politike? Dhe kur them ndryshimet i referohem, qoftë ndryshimeve që bën Rama në qeveri, qoftë ndryshimeve që përpiqet të bëjë opozita me bashkime apo me heqje figurash, me figura të reja, me beson ti që kasta ndryshon? Fare. Sepse unë besoj fort që nëse motorit me naftë i hedh benzinë nuk punon. Motori me naftë është dizenjuar për të punuar me naftë. Sistemi ku ne synojmë të jetojmë, pra demokracitë parlamentare, janë dizenjuar për të funksionuar mbi bazë gare dhe meritokracie. Të gjitha këto janë lajla lule. Të gjitha këto janë fasada. E vetmja mënyrë për të funksionuar gjërat është të thyejmë mungesën e meritokracisë. Duhet të kthejmë meritokracinë në sistem dhe garën. Vetëm ajo do na krijoj mundësinë që në çdo fushë të jetës të thyen kalcifikimet dhe të hapet meritokracia, që do të thotë më të mirët të na udhëheqin në çdo fushë. Që do të thotë që do të thotë një student kur shkon në universitet të ndërroj yjin e vet polar se ku do e sos rrugtimin e vet dhe të punoj fort që të arrij aty. Ky është ndryshimi. Ky është ilaçi që shoqërit i çon përpara dhe i shëron. Si do të bësh me shumicën e trimëve që kanë ikur? Si do bësh me këta që janë këtu? Unë nuk jam zot. As po i marr ndokujt ndonjë gjë për sipër. Ja ua them sërish dhe ua kam thënë gjithmonë. Unë po bëj atë që më takon mua, thua. Unë po bëj pjesën time dhe po super sakrifikoj në atë që po bëj. Më dëgjoj me vëmendje. Se dëgjoj që më thon mos na zhgënjen dhe ti. Unë hapat e mi do t'i hedh deri në fund. Meraku im është se mos popu i zhgënjen veten e vet dhe rritet divani. Puna është kaq e thjeshtë. Nuk duhet të besojmë më te Skënderbeu i radhës, apo njeriu i mbi natyrshëm që vjen edhe bën çuditëra, jo. Shoqërit ndryshojnë kur marrin fatet e tyre në dorë vetë dhe jo nga individët. Individët janë shumë të rëndësishëm, por janë të rëndësishëm në kuadrë të shoqërisë, jo për ta udhëhequr dhe për ta marrë zvarr shoqërinë. Unë jam këtu, por përgjegjësia është e shoqërisë, atyre që na dëgjojnë nga televizori tani. Si? Për të bërë bashkë për parimet. Nuk po i kërkoj asnjë. Kush ka mundësi të bëj, thua? Po i kërkojnë një post ndonjërit. Jo. Ha? E do ndonjëri me deklaratë notariale ta në shkruaj 10-15 vjet mos kërkoj asnjë post në këtë vend. Ha? Një sekond, shko mua, është shumë e rëndësishme. Jo, më jot kuptova. Ta bëjmë notariale ku të duan. Asnjë post. Pse? Duhet ta bëjmë. Duhet ta bëjmë. Të kaq. Je populist? Po çfarë është fjala populist? Ti jesh me popullin? Jam me popullin. Të dish të mbledhësh njerëz rreth vetes. E bën? Patjetër, çfarë ka kjo? Është kjo është e provuar. Unë pyeta, nuk thash se është keq apo mirë. Ju jeni dëshmitarë. Sa herë? Prandaj ta bëra pyetjen. Sa herë njerëz? Sa herë njerëz ti kam thirr? Me një mesazh në Facebook. Nuk kanë lënë vetëm. Po është. Të ndihmon kjo? Po është ti je populist kjo gjë? Kjo është. Të ndihmon kjo ty? Po është ti je populist që të thuash gjëra sikur i beson, po nuk i beson, vetëm e mbledh njerëzit, nuk jam. Se ato që themi besoj, ato që besoj i bëj. Çfarë na dëmton? Një keq qeverisje, një opozitë shkatruar dhe çfarë ndodh kur janë të dyja bashkë? Një sistem i cili se ti ke thënë pak a shumë të dyja. Një sistem kanceri i një shoqërie është mungesa e garës dhe meritokracisë. Kjo prodhon opozita të cilat nuk e kanë fuqinë për të përballur me pushtetin dhe krijon pushtete të cilat nuk japin llogari karshi qytetarëve. E fut vendin në rreth vicioz. Kjo që po ndodh. A beson ti kjo që po ndodh, i ke parë deputetët në opozitë ti tani si vinë sa nga njëri sa te tjetri, inkoherencë totale. Njëherë vente vula, njëherë vente foltoria. Pse ndodh? Sepse shohin balancën e forcave nga vetë forca dhe mendojnë kush do na kandidojë herës tjetër. Që të bëhe prapë deputetët jemi në parlament. Kjo duhet luftuar se kjo e vret një kom. Po ta kishim në garën e hapur dhe të bazoheshim në parime. Njerëzit të orientojnë të rrinte standardi, të rrinte e drejta. Sepse deputet nuk të bën kryetari, po të bën populli. Nga dhe ogari duhet japësh të